E drejt. Zotë Laçi, gjithë sa po ndodh tani më në rripin e Gazës, apo i shton në radhët e Hamasit? Absolutisht po. Absolutisht po. Si është po, e mundur? Po, a nuk është në ndikëqyrjen e gjitha shteteve? Duke qenë se kutia e Pandorës është hapur tashmë, me vrasjen e fëmijëve, me targetimin e civilëve, me vrasjen e gazetarëve, pasi dihet që ka rreth 60 gazetarë të targetuar nga forcat luftarake të Izraelit, tashmë popullata tashmë po mendon që ti atashohet Hamasit, sepse nuk kanë rrugë tjetër, ose të largohen drejt gadishullit Sinajt, gjë që Egjipti nuk e pranon, ose të vriten në Gaza, ose të marrin pjesë në rezistentën për krijimin e një shteti palestinez. Me vrasjen e tre pengjeve, të paktën retorika ndërkombëtare është kthyer ndryshe nga sa ishte më herët, tani më i kërkojnë Netanyahut të bëjë çdo gjë për të rikthyer paqen. Amerika është përkrasi kryesor. Çfarë pritet të ndodhë në bazë të indicieve? Para pak ditësh kishte edhe një rezolut e cila kërkonte me njëherë mbushimin, të paktën rreth 114 shtete ose më tepër, votuan pro, duke përfshirë këtu edhe Republikën e Shqipërisë, për armpushimin në Gaza, dhe ishin rreth 14 shtete që votuan kundra dhe me veton amerikane nuk u arrit armpushimi. Amerikanët e shikojnë të pak të shtetin e Izraelit si një gur garancie për politikat e tyre në lindjen e mesme. Që do të dhe me rrëzimin e Izraelit, apo me krimin e shtetit palestinez, do i përgjysmohet influenca amerikanëve në teritor. Në cilat teritore kanë influencë për moment? Në Arabisë. Fal Izraelit. Fal Izraelit. Kanë, do më thënë, influencë në të gjitha mbretërit, rrethë për qarkë, mbretërit arabi, si është Arabia Saudite, si është Bahreini, si që janë Emiratet e Bashkuara Arabe, si që është Kuvajti, që janë vënda... Apo nuk ishin Emiratet që ngritën rezolutën në Këshillin e Sigurimit për anëpushimin? Emiratet e Bashkuara Arabe para dy javësh, unë kam qenë këtë studio, po kam qenë me kolegun tuaj, Drini Zeqon, Emiratet e Bashkuara Arabe refuzuan vendosjen e sankcioneve ndaj Izraelit. Ishin Emiratet e Bashkuara Arabe, Bahreini, Maroku dhe Arabia Saudite. Ne flasim për një organizatë terroriste, sikurse mbar bota e quan Hamasin. Por ai është i stacionuar në Palestinë. Po, në Gaza. Në Gaza. Çfarë po bën shteti i Palestinës për ta larguar? Se ndoshta me largimin e Hamasit do i heqë një rrezik jetësor vetes apo jo? Fillimisht duhet sqaruar për publikun, por edhe për ju që Hamasi është një parti politike. Ka edhe kraun militar apo paramilitar që është Brigada Al-Qassam. Hamasi ka fituar zgjedhjet në vitin 2006 në Gaza, ku Gaza qeverisej më parë nga autoriteti palestinez i partisë Fatah me krye Mahmud Abbasin, dhe Mahmud Abbasi tashmë bashkë me Fatahun janë pjesë e bregut perëndimor. Menaxhojnë apo në thonjza menaxhojnë, ka një rol honorifik atje për të menaxhuar bregun perëndimor aty ku ndodhen ende palestinezët pa përzënë nga shtëpitë e tyre. Pra, fillimisht Hamas është një parti politike, ka dhe kraun e saj militar, i cili është Brigada Al-Qassam, që kreu edhe ndërhyrje në 7 tetor. Pra, midis bregut perëndimor dhe Gazës nuk ka një lidhje rrugore. Janë të ndara dhe bregu perëndimor menaxhohet nga partia Fatah e Mahmud Abbasit, ndërsa Gaza prej 2006-ës, ku Hamasi fitoi zgjedhjet me 44% të votave, që nga ajo kohë Hamasi menaxhon politikisht rripin e Gazës. Zhvendosemi në rrethina, zhvendosemi në shtetet të tjera, duhet të ndalem pak te një qëndrim fillestar i presidentit turk Recep Tayyip Erdogan kundër gjithçkaje që po ndodh, kërkimin me çdo kusht të armpushimit, por njëkohësisht edhe dënimin, sikurse e cilson ai të Netanyahut. Si mund ta përkthejmë këtë qasje të tij? Fillimisht duhet kuptojmë se çfarë rëndësie kanë këto territore, të paktën për besimtarët musliman.
Pra lidhet drejt për së drejti me fen? Nuk lidhet drejt për së drejti vetëm me fen, po po flasim një ndërto është edhe ndjenja fetare. Bëhet fjalë për xhamin e tretë më të shenjtë të besimit musliman. Pas Mekës, Medinës është xhami Aksa. Al-Aqsa. Dhe duke parë se si dhunon vendet e shejta të muslimanëve nga kolonët zionist, atëherë dilen përfundime se është edhe ky një ndër arsyet që presidenti Erdogan po rrit diskursin e tij politik. Së dyti, bëhet fjalë për jetë civilesh. Ta lejmë pjesën fetare, flasim vetëm për pjesë humane, vetëm për pjesë natyrshmërie. Bëhet fjalë për targetim civilesh, për mbi rreth 8000 fëmijë të vrarë sipas statistikave të UNICEF-it. Bëhet fjalë që për çdo 8 minuta vritet një fëmijë. Domethënë kalon për te çdo aspekti qoftë fetar, qoftë politik, qoftë geostrategjik, qoftë ekonomik dhe qoftë kulturor. Kalon në aspektin militar, në aspektin humanitar. Pra, ju mendoni se shtetet e tjera nuk e kanë pasur parasysh këtë fakt, teksa mbështesin Izraelin? Po, shtetet e tjera e kanë parasysh këtë fakt, absolutisht edhe vota që po diskutonim në lidhje me Organizatën e Kombeve Bashkuara e tregoi, ishte Franca që u rreshtua pronjërm pushimit, para pak muajsh Franca ishte mbështetëse pa kushte e Izraelit, por me hapin e kudis Pandorës, me vrasin e fëmijëve dhe me bërjen virale të gjitha atyre pamjeve makabre, do të thonë edhe protestat civile kanë ndikuar në vendimarrjen e këtyre shteteve, pasi ka një presion të madh publik, ka francezë që dalin të protestojnë, ka amerikanë në Washington që dalin të protestojnë, ka londinez të cilët para pak ditësh mbushën sheshet e Londrës mbi 500.000 njerëz. Do të thonë ka një presion të madh publik për vendosin armpushimit në Gaza. Dua të rikthehem edhe një herë aspektit fetar me të cilin Erdogan duket se po mbështet, po kundërshton atë që Izraeli po bën në Gaza. Ndoshta dhe mund të mos i përgjigjeni, por jo, kur flasim për një ndër xhamit kryesore në botë si Al-Aqsa, nuk ishte Erdogan ai që shën Sofin, një katedrale të krishtere ktheu në xhami. Pra mund të merren këto dy paralele? Jo, duhet shikuar kontekstin. Prej vitit 1453, ku Osmanët morën Konstantinopolin dhe i dhan fund Perëndorisë Bizantine, autoqefalia bizantine apo greke ka qëndruar në Stamboll. Dhe Osmanët, duke mos e patur traditë për të goditur aspektin kulturor të qytetarëve të vet tashmë, e shpaguan ish katedralën ortodokse Aja Sofia ndaj autoqefalis, pra le të themi e shpronësuan, por me anë të parave. Ndërsa, në vitin 1923, si pas traktatit Lozanës, me rinjën e Perëndorisë Osmanë dhe me ardhin e Mustafa Kemal Ataturkut në pushtet, pjesë e traktatit Lozanës ishte edhe kthimi i Aja Sofias në muze. Por, në muze? Në muze, po. Por, që u ka refuzuar edhe nga entitete ortodoxe kjo pjesë. Asnjëherë. Jo, lutem, u ka refuzuar nga priftërinë, sepse si një vend falje mund të kthehet në një muze. Por më pas, gjatë vitit 2022, 2021, u rikthy edhe një herë hapja si xhamit, tani është një fat i mirë se mund ta vizitoni edhe pa para. Do të thonë, gjatë kohës kur ishte muze duhet paguaje, tashmë mund ta vizitosh edhe pa para. Gjatë vitit 2021, presidenti Erdogan e riktheu edhe herë në xhami. Pra, e ktheu edhe herë në identitet, si faltore. Nuk ishte. Si faltore po flas. Një faltore ku i si falësh, ku i lutesh Krishtit edhe thjesht në atje po, atje mund të shkohet edhe si ortodoks, mund të shkohet edhe si katolik, pa asnjë probleme. Në Aja Sofia po flas. Sot është xhami pra. O, absolutisht. Dikur ishte Shën Sofia, tani nuk është më etj. Okej, okay, është Aja Sofia, është xhami. Domethënë në këtë aspekt pas rrëzimit të traktatit Lozanës, sepse hapja e xhamisë Aja Sofia i dha një goditje të madhe të marrëveshjes Lozanës, pasi duhet sqaruar për publikun, nuk ka një afat kohor për të rrëzuar traktatet. Mjafton të jesh i fortë dhe mund të rrëzosh traktatet. Dhe tashmë Turqia ka një rol të rëndësishëm
si në Europë, por edhe në Lindjet Mesme. Dhe ky është fakt. Për të zhvendosur nga ky argument, se ndoshta kërkon më shumë kohë. Mm-hmm. A ka gjasa për një luftë tretë botërore? Tashmë unë gjykoj se lufta tretë botërore është këtu. Është këtu. Është mes nesh. Kemi një konflikt midis Rusisë dhe Ukrainës, kemi një konflikt në Lindjet Mesme që mund të përfshi edhe shtete tjera, në qofë se të pak të në 5 fuqit kryesore të botës nuk vendosin për njërë pushim dhe për krimin e një shteti palestinez apo respektimin e two state solutionit, besoj se do jemi pran një lufte frontale botërore, qofë se ngjarjet percipitojnë në këtë marsh si tani. Urojmë që jo. Zoti Laçi, faleminderit. Faleminderit juve. Faleminderit. Vazhdojmë.